Mirëmbrëma të gjithëve. Faleminderit për mënyrën se si na pritët dhe mbi të gjitha faleminderit që na pritët në shtëpinë tuaja. Them në shtëpinë tuaja sepse i tillë do të jetë edhe trajtimi që Këshillat Bashkiak dhe Bashkia do t'i bëjë tashmë çdo zone, çdo njësie qytetit ton, për t'i trajtuar me dashuri dhe për kujdes, një lloj siç trajtojmë banesat e shtëpit tona. Unë quhem Eriona Bigja dhe së bashku me 38 kandidat nga Lëvizja Rinore për Integrim, jemi pjesë dhe kandidojmë për të qenë pjesë e Këshillave Bashkiak të Tiranës. Energjia, vizioni dhe dëshira jonë për të punuar na bën që t'ju kërkojmë të gjithëve juve sot besimin dhe votën tuaj, sepse vota për Lëvizjen Socialiste për Integrim është vota për rinin. Qytetarët e Tiranës ka nevojë për më shumë shërbime dhe punësim. Rinia ka nevojë për më shumë përfaqësim dhe vëmendje. Ndaj, këshilltarët e Lëvizjes Socialiste për Integrim do të veprojnë. Do të veprojmë dhe unë me shumë kënaqësi kam që të them për ju mënyrat ku ne do të veprojmë për të nxitur dhe mbështetur rinin, duke filluar që nga të rinjt inovator, që nga të rinjt që kanë dëshirë të jenë sipërmarrës, gjithashtu dhe nga ata të cilët hapin biznese të reja. Do të mbështesim shumë të rinjt të cilët ndjekin arsimin profesional dhe për të ndjekur një arsim profesional sipas nevojave që dikton zona në cilën ato banojnë. Do të jemi me shumë këmbullje dhe punë për të pastëruar bibliotekat në çdo njësi tonë administrative. Ngritja e qendrave rinore do të ketë një fokus të veçantë për ne, në mënyrë që të rinjtë e talentuar të ndjejnë veten shumë të vlefshëm dhe që gjithë ne na falin në kënaqësi të veçantë. Fokusi i Lëvizjes Socialiste për Integrim është që Tiranën ta bëjë një, të lidhë qendrat rurale me qendrat urbane, jo vetëm në infrastrukturë, por edhe në shërbime. Ne jemi të gatshëm për të punuar në të gjitha sektorët, nga bujësia, nga shërbimet dhe për të nxitur punësimin, sidomos tek të rinjtë. Ndaj, në 21 qershor, juftoj të gjithve të votoni Erion Veliaj për të esur në drejtimin e duhur, por njëkohësisht të votoni numrin 47 për më shumë shërbime dhe punësim dhe për të votuar rinin.